Ibadetet tona, lutjet tona, agjerimin ton, ja Rabbel Alemin. Elusmi Allah në Zeogjel, që Allah t'i uzon familje tona, prinderi ton, akrabalokun ton, dinin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Vetëm se kemi hy në javën e fundit të muajt e Ramazanit, elusmi Allah Subhanahu wa Ta'ala, që të zëjmë atë natë që për dëshërim me zonë, me të ravi, me namaz natës, me dua, me lutje, me leximin e Kuranit, e të bomi për atyve që e zëmë këtë natë, ja Rabbel Alemin. Dhe gjithashtu e lusmi Allahun të barëku të ala që edhe pas Ramazanit të jemi të përshëndrushëm, të jemi të përforcum, në dinin Allahut Subhanahu wa Ta'ala, deri atë dit, kur do të vjenë me laqe, me namaz shpirtin, inshallah me fjallën La ilaha illa Allah. Ashtu suku që thotë Allahu Gjelle Gjelaluhu, jo me të bjëdhu u gjuhu, o të suadhu u gjuhu, a ditë ka me pasur ftyrat në ndryqme, inshallah mi pëtyne, ja Rabbil Alemin, me dalë në faqet barë për Allah të zëvëgjel, o jo me të suadhu u gjuhu, a ditë ka me pasur edhe ftyrat në nzime, ftyrat në nzime, inshallah si mi pëtyne, ja Rabbil Alemin, të cilet dhe dalin ftyrat në nzime për Allah të zëvëgjel, ata cilet nuk e kanë shua emanetin të Allahu Gjelaluhu i ka mashtua, bota e kësaj dynjaje. Ne elusim Allahun subhanahu wa ta'ala ashtu sikur që e ka lutë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam Allahun jalla jalalu ka thon Allahumma ij'al ad-dunya fi aydi wa la taj'alha fi qalbi wa Allah bon dynjan dur tona e mos e bon dynjan me nahje në zemër. Duaja e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam sepse ne këtu e dim se çush është dynjaja. Tona të mirat i kemi walhamdulillah ka dhënë Allahu jalla jalaluhu. Edhe e dim se situatat ndryshme ekonomike që shënë vendet tjera, po Allah i forcoft edhe ata, ja Rabbil Alemin. E të mësëm këtë dua pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjdo herë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kërë ka pa vetën që dynjaja e tepërt për para, dynjaja e shumë për para, ka pa vetën një stabilitet, jo diçka mirë, ka po dua edhe pse është i dërguar i Allah të azogjelë. Allahumma ij'al ad-dunya fi aydi wa la taj'alha fi al-qalbi o Allah bon dynjan durt e mia mos pa bon zemër se me bon me ti dynjan në zemër ta prish ahiretin me bon me ti dynjan në zemër me dash shumë dynjan sikur ti që e don shumë dynjan fet mas dynjan mas dynjan si e kan haru ahiretin e kan haru Allahun e kan haru Muhammedin alayhis salam e kan haru Kur'anin i kan haru tespit i kan haru e kan haru derën e xhamis pse dynjaja. Nësë pëthem që mu largu për dynjasë, në emin këtë dynjasë, zotë në ka punë këtë dynjasë. Ajo është, s'ka dyshim të po, letë botë dynjaja shkak për neve për me fitua gjennetin. Mësë botë dynjaja haqji shkak na me fitu gjehnimin Allah gjëllë gjëllë. Allah në mbrof prej gjehnimit, e në mbrof prej gjendet lidhe, ja Rabbel Alemin, me gjithë familje tona, me gjithë muslimanit. Të ndëruar vlasni, do të mundona që mrena, 15 minutave apo 20 minutave inshallah taala ne dje e kemi mbajt një ligjërat një tem apo një këshill kemi përmendur disa synete të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam synete të përditshme që muslimani duhet mi bëjë këto synete sepse kanë sevape para se gjithash Allahu xhalla xhalalu thot në Kur'an kul in kuntum tuhibbun Allaha fattabi'uni
I thot Muhammedit alayhi salatu wasalam, o Muhammed, thuaju besimtarve. O Muhammed, Allah i thot Muhammedit alayhi salam, o Muhammed, thuaju besimtarve. Kul in kuntum tuhibbun Allah, qose ju e doni Allahun, fattabi'uni, më pasoni mu, yuhibbukum Allah, Allahu ju don juve. Dhe thot, qose na deklarojmë që e dëjmë Allahun Gjellë Gjellaluhu, na kret e dëjmë Allahun Subhanu Vëtala, kryusin e gjithsis, a i cili na ka kryu, na ka dhënë tonat mira, na e dëjmë Allahun Gjellë Gjellaluhu, Allahu Subhanu Vëtala. Por kushti i dytë është për mu plotësuar dashnia jonë, ndaj Allah të zëvgjel është pasimi i rrugës Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. A pedini të nëruar razni që sot ka është një grupacion, thirën Kur'anion. Grupacion që thirën Kur'anion, jonë Kur'anista, vesh Kur'anin e besojnë. Qa ka arë në Kur'an, vesh Kur'anin e besojnë. Kurse, sa i përket suneteve... Hadini këtu vlasni. Edhe gjemati që spesho atje unes, po mujtë më mafru pa për parë është pa një. Osh një grupacion që thirën Kur'anion. Ata vetëm gjikojnë me Kur'an. Kurse, sunetet e pejgamberit a.s. Simet e Rasulullah s.a.s. nuk i pranojnë. E na nuk kemi pëtyne. Dhe të të na e kemi edhe Koranin, Korani e spjegon sunetin, suneti e spjegon Koranin. Allahu Gjellë Gjellë, këtë Koran kuna e ka qua, kuna e ka dërgua? Muhammedin sallam. Dhe më dhënë, kur jenë shpal ajetet e para, mund këtë mujë, në natën e kadrët, isha dhe jemi në fund të në vërnet, dhe isha dhe jemi pjetun e që e zemë këtë natë, ja Rabbi Lanin. Dhe thëtë, me dasht Allahun subhanu wa ta'la është kusht me i pasu mësimet e Muhammedit sallallahu alaihi wa sallam. Në qovë se na nuk i pasojmë mësimet e Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kjo vërtetot edhe deklarot që na nuk përdem Allahun subhanu wa ta'la. Më thënë, dashnija e plot ndaj Zotit Gjellë Gjellar hu plëtësot me dashnin e pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam. Më thënë, Allah u pithot Muhammedit alaihi wa sallam, o Muhammed të rje popullit tonë, që fësa ta mëndojnë mua, le të pasojnë ty. Kur të pasojnë ty, ju hbib kumë Allah, edhe Allahu Gjellë Gjellaru ju donë mua. Që fëse vazhdimisht ju pedini se në për derset hoxhallarët vazhdimisht thujnë suneti pejgamberit. Në regull, qka do më thënë sunet? Sunet do thot në gjuhë në arabe rrug. Sunna do të të rrugë. Se disa mendojnë sunet vesh me bot djalin sunet edhe krypune. Jo. Nuk është vetëm kjo. Edhe për fatë kesh sot, kër për bëjmë fmit sunet, prapë për jo bashkan gjitim haramin. Sunet mi bo fmit është për islamit. Mirë, shka për përzin të islamin me rakin? Shka për përzin të islamin me gjëra që sosht Allahu razi? Ti bo në fmit në tonë islam, po në parimet islame. Që fse donë me të rujtë zotin i me qatë. Po kanë betë traditat të këqia, apo përpëtan, se që fëse unë përboj djallin sënet, po du të me bo banket, po du të me bo kësi, ti bon hargjoju, po hargjoju në ato hargjime që Allah është razi, mësu hargjoju në hargjime që Allah nuk është razi. Se kjo sëneti është pjesë i islamit, mëse përzi sënetin me gjëra tjera, se spranohet Allah Gjellë Gjellalu. Në thot, në vesh tona, me ndojmë se sënet është vetëm e bud janë sunet edhe kry, jo. Sunet dhe thot e të rruga Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kret rruga Muhammedit është sunet i ti. Mila dhëmët është sunet. Mi prej thënjët është sunet. Mu pasru është sunet. Mu la është sunet. Me farë sunetin i pejgamit është sunet. Mjekra është sunet. Çdo vepër e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është sunet. Dhe thë qëse na këto mësime i bëjmë, deklaromi që për dojë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allahu na rinjallë me tonë gjennet, ja Rabbi. Dhe të thëtë, muslimania 24 orë duhet me shku si mas mësimeve të Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Jo, dhe të thëtë, na me jetu një jetë si të tjerët. Në më thëmë, qysh e jetu një jetë një pabesimtar edhe na me jetu së kur ajë. Qëtë pa bismillah,
rrim pa abdes, rrim pa ula, s'fal namaz, si bon sunetet, jo. Ne jemi një popull, jo si të tjeret. Ashtu sikur që ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, el muslimuna ummetu min duni nas, muslimanet jo një popull këtë si të tjeret. Në thënë, feja janë i ka disa regula që muslimani duhet mi përmush të regulat, qofse në deklarim që përdojmë Allahun, edhe në përmes Allahut e dojmë edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Më thënë, ti e një musliman që s'duhet mi përngja dikuna. Ti e musliman, ti e muslimane. Shka të më thënë fjalla muslim, ti e njëri që ty të ka ardhë libri, Kurani, ty të ka ardhë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ti ki disa parime vëlla muslimane, i motër muslimane që duhet me ju përshtat, që duhet me pasu këtë rukë, se zbën vesh me goj me thënë unë një muslimane dhe krypuna. Thëtë muslimani, muslimania duhet mu dalu për të tjereve në gjitha aspektet e jetës, natës e ditës e në përgjithsi. E Muhammedi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar neve se çka duhet më bëu gjatë natës edhe gjatë ditës. Unë do t'i cekë inshallah taala shkurtimisht. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar me marr abdes para se të flet në gjumë. An-nawm 'ala al-wudu', me marr abdes para se të flet në gjumë. Kështu na ka mësuar Resulullahu sallallahu alaihi wasallam. Edhe ky sunnet është i neglizhuar. Pak praktikohet. Na mendojmë se duhet me marr abdes vetëm për falemi. Jo. Na mendojmë se duhet me marr abdes kur shkojmë me ngumë vlyt. Marrim abdes me shkojmë me ngumë vlyt. Në kur bëhet koha namazit me fal hoxha, në çatni e ku është, ai që ka marr abdes deri se fal namazin, ai ka marr abdes për me ngumë vlytin. A kur bëhet koha namazit farzit, do të thonë çat që i prëndësimi vlytit, a kur bëhet farzi deri nuk e fal namazin. Po pse thon kë ard të të komar me ngumë vlytin? Edhe kur ta pyetish rreth mbi vlitit diçka, se s'ka kuptuar. Se s'ka kuptuar. Do thot, abdesi është arma e muslimanit. Muslimani çdo herë duhet me nat me abdes. Del pi shtëpis me abdes, shkon në treg me abdes, shkon në pazar me abdes, shkon punë me abdes, hyn në kerr me abdes. Vazhdimisht muslimani duhet të bëjë me abdes, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, abdesi është arma e muslimanit. Çka do të thon arma e muslimanit? Mbrosh prej sihirit, mbrosh prej shejtanve, mbrosh prej të këshijave, jenë mbrojtë në Allahot. Arme muslimanit, cëku një luftar i cili deri në luft, pa arma, mundet me dalë në luft pa arma, e shkatrojnë. A i luftetar i cili është luftetar, kur deri në luft, e me pas armën e vetë që me mujtë me luftua. Andaj edhe arma jo të është vla musliman, i motër muslimani me netë me abdes vazhdimisht. Menat me abdes, sepse abdes është arma jo që të mbron prej të këshijave. Dëgjoni pra çka ka thënë Resulullah sallallahu alaihi wasallam për abdesin para se me flet në gjumë. Shumë mirë me marr abdesin dhe para se me flet në gjumë. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, transmetohet prej Ibn Omerit radhiyallahu anhu, anna Resulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tahhiru hadhihi al-ajsad, tahharakumullah. Pastroni trupat e juaja, Allahu ju pastroft. Sepse me abdes pastrohen gjunat. Me abdes pastrohen gjunat. Tahiru hadhi al-ajsad tahharakum Allah. Fa innahu laysa 'abdun yabitu tahiran illa bata malakun fi shi'arihi la yanqalibu as-sa'a min al-layli illa qala Allahumma ighfir li 'abdika fa innahu bata tahiran. Shumë hadithi i madhi Resulullahu, edhe shumë me vlerë, edhe shumë me peshë, po besimtarët pak e praktikojnë. Besimtarët muslimanët pak e praktikojnë. Me fletë pastër me abdes. Ka thënë pejgamberi a.s. Ai muslimani cili fletë me abdes në gjumë, edhe fillon me fletë në krajnë e djaftë. Thëtë vjen një melanqe natën të kryja, edhe çdo herë muslimani që të kthehet në krajin e djathtë, majtën me laçja bën dua për ty, thotë ja Allah falë gjunohet robit ton se ka flajt me abdes. A s'ki shef afër më kon me laçja me ty natën? Kur të flanti me abdes edhe me bën dua për ty, ti në krajin e djathtë, në krajin e majtë bën dua për ty me laçja Allahut te baraka ve taala. Dhe thot, në islam abdesi e ka shumë vlerën e madhe. Në islam abdesi e ka shumë vlerën e madhe. E për me fillu një se ka të hadithet që në shumë ta, kur në për të kalit, dhe më thonë
te rregulla tjetër. Na tham edhe prom kemi thon se me marrjen e abdesit bin gjunat. Njëri gjithë ditën bën gjuna, shikon haram, dëgjon haram, prek haram. Kur të merë muslimani abdes, ashtu suku që ka thonë pejgamberi se i lanë durt e ti, ka thonë bin gjunat për durve. Kur i lanë fityrën e ti, bin gjunat për fityrës e ti. Kur i lanë kombë, bin gjunat për kombëve. Kur i lanë kryet, bin gjunat për kryve. E përshëto Allah nuk po dënë ti me dalë gjunaqar për ati. Allah po dënë me të pastru, që me dalë për Allah subhanu atare pastër, i pastër prej në kateve. Do thot abdesi për më fort për abdesin ka shumë hadithe, e por çato e këshilloj veten edhe juve të ndëruar vllazni, t'jeni vazhdimisht me abdes. Rini me abdes, delni në treg me abdes, te shtëpia rini me abdes. Sepse është armë e fortë që të mbrosh prej shejtanit, prej sihirit, prej këshillave, prej hasedit, prej xhelozisë, prej msyshit, mësohesh, mbrohesh. E ky është abdesi edhe pse ka shumë argumente të tjera. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka mësuar para se me flet në gjumë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka mësuar para se me flet në gjumë, me thon 34 herë subhanallah, 33 herë elhamdulillah, edhe 33 herë Allahu akbar. Jo na me flet në gjumë me qit vokmena, në gjumë me nazon gjumë me vokmena. Zbon. Jo na me flet në gjumë me lëm televizorin shut edhe me kështu televizor me zon gjumi. Ton, jo ti më thon me marr me flet në gjumë në Facebook rriton natën, atëra fut janë gjumë pa bëj dhikr, pa e përmend Allahun subhanahu wa taala. Dëgjoni, të nderuar vllazni motra, se si neve na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, para se me flet gjumë na ka thënë marr abdes. Atëra çka më bëu? Pasi që të hym dishek me flet, më thon 34 herë subhanallah, 33 herë alhamdulillah, 33 herë Allah, Allahu akbar. Edhe më thon kul vallahin, felekin nasin ayati kursin. Me pështyje, më thënë, ndur, me frinë ndur, edhe me e fshi vetën. Je i mbrojtën prej shejtanit. Mbrojtë të natën prej shejtanit. Ndështëta me sigruje dinit të ndërur vlasni, kur bini me fletë në gjumë, pasi që këni ra me fletë. Edhe nuk shkon 5 minuta, he e tonë dikushit katut në gjumë. Një trembje kije. Thushe, dikush të ka qupi gjumit. Sa këni ra me fletë, 2-3 minuta ndoshta u bosa të kazon një klapë, edhe diçka që u trembe, edhe i qene sytë. A pe dini kush është ajtë të ndërurat, vazin që i banë qështu? Ka thënë pejgamberi, ajo është shejtani. Ta ka kalu pranteje, edhe ta ka frigu trupin tonë, pëse s'ki bë dhikër, se ki përmen Allahun. Po ta kështë përmen Allahun, s'ki shte me të ndodhë qështu. Dhe thotë muslimani, para se me fletë në gjumë, me abdes, me thonë 34 herë subhanallah, 33 herë alhamdulillah, 33 herë Allahu akbar, edhe me ranë krajnë e djaftë. Para se me fletë, kullu vallaj, feleki nasin i thamë, pas taj me fillu të më dhëmë për me fletë në gjumë, është imbrojtën për të këshijave të natës edhe prej shejtanit. Allah në mbërë feti, ja rabbel alemin. Gjithashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka mësu, et duau hindel istiqadhi, është një dua pasi që të ngritemi prej gjumit. A e din duan dikush pasi që të qomi për gjumit? Shqip, që është duaja shqip? Falënderit, Allah që më aktheve shpirtin, masi kesh i? Masi kesh i zirë. Falënderimi të kënë Allah, që në banit e dreko dhe kësë rinë në rinë gjallë. Allah për kubimi dhe tjetë të ka Allah gjashanë. Qofse, në qofse son të kurgjus mu i mu i tregu, në qofse son të kurgjus mu i mu i kalzu, bire mësoni këtë dua, ta mësojmë son të këtë dua, na edhe motrat. Jo mu qu për gjumit pa bismillah. Se ndo njëherë, qomi për gjumit e pa i lasyt, apo guptan, pim kafe. Jo, muslimani do të më konë shumë me pas kontrol. Në ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur të ngrit një pijomit, do të më thonë elhamdulillahi ledhi ahjana ba'de ma amatena u i lejhin ushur, falimderimi të konë Allahot i cili ma, ba'de ma ahjana, i cili kesh i vdekur më rinjali. Se gjumi është gjysa vdikjes. E të qka dhe thotë, kur po ngrit është pijomit edhe i dhe thotë je do më thonë ki pushu. Ki qeni lodhëshëm, pi punës, 2 saat me fletë, do më thonë qyre sa, qysh, po mos kishim me fletë hiqë ton natën, ton ditën, shak ishim u bona. Tras kapitun, kishim me shku, më thonë, pre onës tjetër, onën tjetër në rrugës, ose kishim me bunë deshje, po Allahu Gjellë Gjellëru nga ka mënsu dhe për me fletë, me pushua. Edhe i badit, edhe fleta, edhe për me fletë është i badet. Për këtë arsye nga ka mësu, ka thonë, kur të ngritni pi gjumit, falenderoni Allahin, elhamdulillah. Falenderoj Zotin që
ta ka hek lotësin, falendero Zotin që më thënë ka bot ti më koni pushusham, thuj elhamdulillah, ndoshta sa herë neve ka ndodhë që i miqu pa bismillah, pa elhamdulillah, shumë shpesh në ka ndodhë. Duhet me falendero Allah, me thënë elhamdulillah i ledhi ahjana, falemderimi të konë Allah të zëgjët i cili më gjalli pas i isha i i vdekur. Më thënë këto dy, sunetet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është shumë shumë mirë me i bërë. Gjithashtu të ndëruar vllazni, sunetet e drekës është shumë mirë me i falë. Sunetet e peskove të namazit. Dytë sabajt, katër drekës, gjashtë drekës, dytë takshomit, edhe dytë jacijës. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush i falë 2-3 qate, gjatë ditës, kove të namazit, Allahu Gjele Gjelaru pja dërton një shtëpi në gjennet. Në këtë i kemi shtëpijat në dynja. Ndoshta me mund e ki bo qatë shtëpi, normal, me mund e ki bo, ka shku vite. Je mundu dhe ki bo shtëpi, në vla musliman, në motër muslimane, as ki shef që Allahu Zogje me të ndërton një shtëpi në gjennet, fali qëto synetet, fale farzën edhe qëto synetet. Farzin që e falë është problemi shumë ma i madhë të ka Allah subhanu ta'ala, për përpos farzit që ti për e falë synetet, si, që i se ka këtët synetet gjatë ditës, të kovët namazit, 2-3 qafë, Allah Gjellë Gjellalu për të ndërton një shtëpi në gjennet. Gjithashtu, për synetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është, a i ka falë namazin e salatu të shrikit. Dy reqate pas lindjes djelit. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili e fal namazin e sabajt me xhamat, apo e fal namazin te shtëpia vet, ma mirë dhe ma me vlerësh me fal në xhami. Ka thënë ai i cili e fal namazin e sabajt, atëherë thot të rinë e përmend Zotin mas namazit sabajt, deri kur të lind dielli. Pasi që të lind dielli, 10 minuta, 15 minuta, i fal 2 recat namaz, ka thënë pejgamberi alaihi wasallam, sikur që ke bu haxhin edhe umrën. Sëpër që ki kryje haqin edhe umrën. Qëse ti e bon qëto gjdo javë, përshkon qave, për kryjnë haqin edhe umrën. Vesh ka qëto dyre qatë. Më thënë, mas lindjes djelit. Neve po nazen gjumi hispe falim namazin e sabajt, për lejë këto dyre qate. Sëpër një sahab, ju afru Resulullah, tha ja Resulullah, tha se kon falim namazin e sabajt. Pejgamberu që dit, edhe i tha sahabve, shokve të vetë, tha dhali kër rëgjullu, bate shejtanu ala udhuni. Tha kjo është e i njeri që shejtani ka urinu në veshin e ti. Shejtani ka urinu, pse? Shejtani ka shku në vesh, i ka knu diçka ka urinu. Fjallë urinu, për dimi qka të më thamë. I ka fol në vesh. I ka fol, po. Ka thonë, s'ka mujtë muqu, mi amuncu me një e zanin. Më thonë, pejgambiri a.s. neve po nathirë me qëto synete që ma shumë mu afru të kallahu, subhanahu wa ta'ala, ma shumë mu afru të Zotit. Se me synete, me këto synete ditës edhe natës, deklaro që muslimani vazhdimisht po afru të kallahu, subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu të ndëruar vlazni, për synetit pejgamberit është salatul istikharë. Unë i kom përmbledh disa synete, që në ma kryesore, salatul istikharë, namazi i dyshimit, është një namazi i dyshimit. Dyre qate këtë jënë. Pejgamberi këtë namaz ju kam suhë sahabë dhe këtë dua ju kam suhë sahabë dhe sukëm jam suhë elhamdulillah edhe këllu vallajnë. Qërë më thonë, salatul istikhara, namaz i dyshimit, vetëm dyre qatën, marrësh abdes mire mirë edhe i falisht dyre qatën. Edhe mas përfundimit dyre qatëve, bënd dua. Po pse mi falë të dyre qatë? Jenë dyshim diqka. A me feju, a mës me feju. A me martu, a mës me martu. A me feju atë qikën, a mos me feju atë qikën. A ta martoj djali ma të vajzë, a mos ta martoj. A me shku, a mos me shku. A me fillu, a mos me fillu. Jenë dyshim. Shpesh her jemi ndo njerë dyshim dhe thot. Edhe në qatë dyshim vjen edhe shejtani qep menime. E për qatë për me largu dyshimet e shejtanit, me largu vezveset e shejtanit, kiron diçka në deret në hal. Spo dit qka me vendos. Ski vendosi, spo dit qka, o vla ti ki zotin tonë. Këthe ju zotit. Merë dy reqat, ashtu së kërë që këmë nga kam su për i gambiri, a.s. Merë abdes, fali dy reqat namaz, tu ja Allah. O zotë jemë, qofse këtë pun, këtë hal, këtë vajz, këtë qik, këtë pun, pa më parasysh, qofse është hajrë, ma mundëso, hajrë për dinin tem, për jetën time, për islamin tem, ma mundëso që të hesi në këtë ruë. Qofse nuk është hajrë, ja Allah, ti vendosë. Dë thot ti për kërkon lije për Allah.
A me shku në Kosovë, mos me shku. Tu ka mu shmendja, s'tu ka mu shmendja, jenë dyshim, lutë e Zotin. Lutë e Zotin, dhe të thotë, për shdo sin që jenë dyshim, s'po mund është kur gjo me vendos. Me rabdes, fali që të dyre qatë namaz, lutë Allahun Gjellë Gjellaru për khajrin ton, për dinin ton, qka është ma khajrë, ja Allah ti e din. Edhe Allah subhanu wa ta'ala qonë sebepe. Në zemrën ton dhe ta qonë një sebep. Ose që e puna ndreqet, ose Allah e qonë në sebe që i prishet. Pse? Ti ke kërku pe Allahu Gjellë Gjellaru. Sukur Musa a.s. i ka dhimë dhomi. Musa a.s. dhomi i ka dhimë. Qka me bo, s'po di qka me bo. Vë kellem Allahu Musa te klima. Zoti ka fol me Musën. Edhe Musa ka fol me Allahu Gjellë Gjellaru. Thët, ja Allah për më dhëmë dhomi. Qka me bo? Kërkon pi Zotit. Allahu Gjellë Gjellaru jam son një barë pre disa luleve. E, bon edhe qëtë më dhomë, dhe donë Allahu Gjellë Gjellaru shërohet. Shërohet Musa a.s. Po në ndërko prap i paracitet dhimta. Ti qesish ilaq. A e ta kalon, po pashku të doktori me hek zbon. E prish dhomin e prish të kije. Prap Musa a.s. ju ka paracit e njëtja dhimt. Po qka bon, e mëson qatë barën që ka mësu Allah a.s. Qatë barën e bon qëtët me lule dhe qëtë më dhomë po sinalet dhimta. Sinalet dhimta. Thët ja Allah, unë e herën e parë, kërkova piteje mund dal, po tash e bën herën e dytë njëtën bar. Pse s'po mnalët? Allahu xhelel xhelal i tha, ja Musa, ti kur më kërkova ti meje që un me të propozosh çka më bë, ti më lutë mua, edhe unë t'u përgjigja. Po pse herën e dytë ke shku vetë ke bë? Pse s'm kërkove prap? Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yashudun. Allahu xhelel xhelal thot në Kur'an, kur robi jam kërkon diçka prej meje, un jam afër i përgjigjem lutësit ku lutsi më lutet. O Allah, gjitha duat tuja, namazet tuja, problemet tuja, kallzoj Allahu xhelel xhelalu. Kallzoj Allahu në sejdë kur je. Sepse sejdëja ti ngren sekretet edhe problemet. Ni mohabet e ki bën me Zotin ton. Ni gale e ki bën me Zotin ton. Mos rrimë njerëz me ja kallzo hallin edhe problemet çka e kije. Ki me dikon me foqe e din kush është që mund diçka me të këshilluar. Po problemet hallet tuja, atë mërzin që e kije, merë abdes, fali dure qatë namaz, rinë seqë dhe, vallaj, mbila ki me gjithë Allahun, a i cili ka me takalu ty ketë problem. Oshë duaja edhe piklimit, oshë një dua që oshë duaja piklimit, kur je i mërziqen. A zbon vaki në herë më ku një mërziqen ma? Po valla shpesh herë. Edhe njeri do të të në fytyrën e ti dalot që oshë i mërziqen. O filon shaki, ki, të kanë guzë dikush, ki di qka, jo, bebe, qka po di, të lashet e njerit, problemet e njerit. Edhe shejtani ndikon, e qka bon, e bon shejtani, e bon shejtani me thonë, qyre Zoti qka po mbon. E qka do të nëmë muslimani? Me kërku pi Allahot, Gjellë Gjellalu, dua edhe lutje, Allahon ka me gjithë do me thonë, që do t'ja branën duat e tia. Gjithashtu, presioneteve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është disa sunete mi faleve të shpia. Disa sunete mi falë të shpia. Pejgamberi s.a.s. sunetet i ka falë shtëpine vetë, kurse farzin ka dalë në gjami. Na disa sunete që i falim, që tu në gjami, është mirë dhe disa sunete me ilonë edhe të shpia mi falë. Me ilonë edhe të shpia me i falë. Ose mu falë edhe na file në mos të shpia shumë mirë. Pse? Të qenë e vladi jote, të qenë fëmija jote, të qenë vajza jote. Dhe thotë, mëse bon t'i kretë namazet, edhe synetet, edhe farzët kretë në shpimi i falë, e kur shkresht e shpia vesh me pi dohonë edhe cigare, edhe kafe, edhe televizion me qërë. Jo, ka thonë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bone ka thonë një namaz edhe shtëpin tëndë. Bone ka thonë edhe një namaz shtëpin tëndë, ka thonë mësi boni shtëpia të juaja vareza. Ka thonë Rasulullah, mos i boni shtëpia të juaja vareza, sepse në vora s'bon mu falë. Andaj ka thonë, falu namaz, shtëpin tonë vinë me lanqët. Edhe fëmija e vogël, 3-4 vjetë, 5 vjetë, 6 vjetë, apo pak ma madhe, edhe ata i urdhënon me butësi kada kada që edhe ata të falen me ty. E shtu pra fillon një familje, familje islame. Gjithashtu prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është na thon sunet do të të rruga, po muslimani duhet me pas mostrë mësimet e Resulullahut. 24 orë duhet me jetu me mësimet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo deklarohet që ti vedon Allah subhanahu wa taala. Gjithashtu prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është at-takbiru 'inda as-su'udi wa at-tasbihu 'inda an-nuzuli. Edhe ky sunet është i neglizhuar.
i harum edhe tek muslimanët, edhe tek praktikant e dinit. Për ignorantët s'po funi se nuk e din hiq. Po funi për të na pak që jem të ufale dhe i dim disa regullat, disa parime. Transmetot për Gjabrit radiallahu anhu, anin nebiji sallallahu alaihi wasallam e kal, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kunna idha saidna këbërna. Kur kemi hec me deve, kur jemi ngrit me naj kodër, kemi qut të këbira Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wa kunna idha nazzalna sabbahna. Kur se thot, kur kemi zbrit pe kodrës, thot kemi thon subhanallah, subhanallah. Edhe na Mekër, kret jemi Mekëra. Jën disa vende që udha është pak të nak. Thuj Allahu Akbar, përmendë Allahun. Jën disa vende pak si ma poshtë. Thuj subhanallah, subhanallah. Presionetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, neve na kam sugjeru që na vazhdimisht me pas kontakt edhe lidhje me Allahun azza wa jall. Mos na shkon kohën kerr pa e përmend Allahun. Mos na shkon koha edhe në kerr se 100 km, 200 km apo 20 km deri në xhami apo deri dikun. Shona ka se ders në kerr. Shokuron në ders, shokuron në kerr. Apo përmend Allahun kur jeni në kerr. Mos bën thashë thëna kur jeni në kerr, sepse rrezik ti je, ti je në rrezik. Minuti është aty. Shkon gjysore, një saat, kërë, dy orë, kërë, tre, se ki përmend Allah, subhanu tala, që është do të delë për Allah, që vëse ty të ndodhët ditë shka. Për këtë arsujë, në kam su pejgamberi, ka thonë, kur të hypnin, kërë, apo në vetur, apo ditë shka që hec ajo, kur jeni pak manalt, përmendi Allah, thuj, Allahu Akbar. Po kur zbrit një prej, autostradës pak ma poshtë, thuj, subhanallah, subhanallah. Kështu në kam su neve pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu Resulullah, sallallahu alaihi wasallam, në kam sua, kur ta veshim robën me përmend Allahun, alhamdulillahi ladhi kesani hadha thawba wa razaqani min ghayri hawli minni wala quwa. Çdo herë e vdesh e vesh robën, duhet me falëndëru Allahun, me thon alhamdulillahi ladhi kesani hadha thawba. Falënderimi takon Allahut i cili ma mundson me vesh këtë rrobë, sepse rroba është faqebardh patisha më me hec marrosh. E për që ato, Allahu Azza wa Jall e ka bon që femna më ngulu. Për që ato, Allahu Subhanahu wa Taala e ka bon që njeriu kur të veshët, më vesh bukur mirë. Ju mu dok trupi, se është mare. A ki pa fëmija sa e vogër kër është 2-3 vjetë, më bu me vdish pak, tutët i vjen mare, ku këtët ka me pa babi. Sa e vogër, për natysh më risë që Allahu ja ka falë njeriu të është mjardë mare. Mare me pasa është e vogël, i vjen mare. Si të djari vogël, si të fëmija vogël, ne kemi përvu që ta. Si ta dish ish pak, adin për me vesh diska, mlohët me diska, mlohët si i vjen mare. Po po, kur rritët atere, marja hup. Hup marja, mon sukur që përshojmë sot, Zoti u të zëf familje tona e Rabbel Alemin. Zoti u të zëf. Ni diska, ni ceremoni mu po, katastrof. Katastrof. A marja është prej imanit. Marja është prej imanit, prej besimit. Andaj neve na kam su pejgamberi a.s. kur ta veshim thobën me falendru Allahum. Po gjithashtu na kam su Resulullah s.a.s. që fse e shojmë dikon që e ka vesh një rob të reje, apo patika të reje, apo puma të reja, apo një blus të reje, një majs të reje, duhet, mi than, do të mi than, il bis gjediden. Një dua na kam su Resulullah, do thot, jo me gjeluzum me kështë shtrem, mi than, që i vesh farë puma 300 euro i ka vesh, e mos mi jago për hajë. Bonja për hajë. Thë jo vla, mashallah, shu i sa bukur për trinë. Jo me gjeluzua. Ose me thonë, ti i ka vesh tesha të reja, vesh me narë, me naqit neve të menë. Ja, ja, zbon që shdojtë. Ti e musliman, zduhet me keq menu për vlavin tonë. Kur ta shesh i vlavi jo, apo motra jote, i ka vesh një partesha të reja, puca të reja, afroju. Thuj, il bis gjediden, vish tesha të reja. Il bis gjediden. Wa ish hamiden, dhe jeto jetë të lumtur, wa mut shahiden, edhe vdis shahid. Kjo duaja Resulullah sallallahu alaihi wasallam, kur ta shosh dikon pas jali, e shosh hoxhën me tesha të reja. Edhe i thysh hoxhë, il bis gjediden, vesh tesha të reja, gjdohen, edhe jeto jetë të lumtur, edhe ishallah vdesi shahid. Kështu neve Resulullah sallallahu alaihi wasallam në kamsu, me bët dua dhe të qëse dikon e shosh me tesha të reja, gjithashtu me bët dua, që kur ta veshim teshen, apo kur ta vdeshim teshen, me falenderu Allahun subhanahu wa ta'ala. Me kash për përfundim të ndërruar vlazni, edhe pse ka dhe sunet e tjera, po shka po kohës,
Dhe sunneteve tjera është edhe el eklu jome id il fitrit dhihab il al mesgjit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para se me shku me fal namazin e bajramit, ka hongër hurme, para se me shku, edhe kur u ka kthy prej xhamis, kur ka kthy prej rrugës tjetër. Kjo është kurtimisht. Pastaj, gjithashtu prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është të shmitul atisi, kur dikush tesh, për dim që ashtë ko tesh, bëngë shtët, ajtë du të me falenduru Allah, me thënë elhamdulillah, se dhe mjekësisht, që kjo teshja dhe më thënë, e aktivizon trunin edhe zemrën e njëriut, e du të me thënë elhamdulillah, pa e që jenim, du të me thënë, jërhamu ka Allah, Allah të më shiroft, pasaj ti shka du të me thënë, jehdikum Allahum, wa yuslihu balekum, Allah i të udhëzof, dhe t'i lesof pun e tuaja. Gjithashtu, prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është dhikru inda dukhulil manzil, para se me hin shtëpi me falendëru Allahun azza wa jalla, me thon bismillah, me përshëndet familjen. Dhe ka shumë edhe sunete tjera që muslimani duhet të pas kujdes këto sunete, që gjatë ditës edhe gjatë natës me i përdor, me i mësua. Edhe një flet majt në dorë, edhe një flet. Shkruaje kur të hish në shtëpi çka do të më thon, kur dalë në shtëpi çka do të më thon, kur hish në xhami çka do të më thon, kur dalë në xhami çka do të më thon. Por në fund, edhe një hadith të Resulullah për Jusekit të ndëruar vlasni, jonë edhe shumë disa synete tjera që jonë të hupë në ato synete. Njërzit si i praktikojnë prej fjallëve të pejgamberit, prej vebrave të pejgamberit, jonë të hupë në. Për shumë është misfaki. Kush e përdor sot? Misfaki. Misfaki. Më thanë, muslimanin në gjepin e ti du të me pas që to. Jo me pas malboro, kent. Më thanë, misfak. Me pi dohën edhe me shkatru vetën. Sa Allah ta ka dhënë trupin amanet, zbon ti me dalë para Zotit, mushtit i kipo zi fut. Muslimanit me pas një misfak, edhe vazhdimish me e përdor, sepse po dalish para Allah të zë u gjenë. Për misfakon ka, shumë shka me folë. Gjithashtu, muslimanit në gjepin e ti, duhet me pas edhe parfim. Muslimanit duhet me ardhë era parfim. Jo me ardhë era keqe, ditë shka. Presioneteve dhe më thënë që në tupne, që njerëzit nuk i praktikojnë, që në mahgjure, jënë plonë me, është al-musafaha, për shëndetja me dorë, kur ta shurë vlajnë më rrugës, mu ju afru, selamu aleiku, mja kap dorën, jo mja bo, hello, shtu të nga kanë mësuneve këta, a ti pa që më të karen, hello, jaja, na e mi musliman, kur ta shurë një pa musliman, mja afru është, edhe i thysh, selamu aleiku, selam, shka ka thonë pejgambera selam, që ose dy musliman takon me përshëndit i islam, e njëni me tjetin me përshëndit i me islam, dora atyre para se ku largu, ka thonë bin gjunahat. Jo në dhe disa sunet e tjera, për shpesim që jetën tjera u të në datëm, Allah në mësof tjera për anemin, që vazhdimisht jetën ton të bëj me pejgamberin a.s. duke dashtë Allah në suhanën të haraj, dhe e përfundem me fjallën Allah në suhanën të haraj, alhamdulillah, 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 يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا لك الصلاة.